Në emër të lirisë dhe pluralizmit politik, pas vitit 1990, gjithfarë banditësh u angazhuan në veprime kriminale, të rrezikshme për vendin dhe shoqërinë shqiptare, dhe sapo ndjenin ndonjë kërcënim nga veprimi i ligjit, edhe ashtu i dobët, fillonin dhe vazhdonin të justifikojnë aktet e tyre kriminale me pretekste politike, duke keq përdorur pozitat apo veprimtarinë e tyre, si maska dhe alibi të veprave të zeza, që kryej ndaj shtetit dhe shoqërisë në emër të pluralizmit politik. Qysh në dhjetor 1990, filluan veprimtarit e dhunshme, bastisje, djegje, shkatrimet e dyqaneve, fabrikave e deri muzeve, dhunimet e rendit në përmasa alarmante, e deri të aktet kriminale kundrejt institucioneve dhe punojshve të policisë. Shumicën e këtyre akteve e kryenin element keqbërës ordinerë, por në nënfrymëzimin dhe mbrojtjen e gangsterëve rrjosh politik. Dal nga dal u kryua psikoza dhe bindja se mjafton të jesh i angazhuar me ndonjë forcë politike apo të veprosh në emrin dhe për llogaritë të saj, edhe do të mund të justifikosh çfarëdo akti kriminal. Nëse dikush guxon të të akuzoj apo larg qoftë të të arrestoj për veprimtarinë antikushtetuese, antinjerëzore dhe imorale, atëherë nxjerr nga xhepat e ligësisë dhe vendos në gjokset e mashtrimit parullën i burgosur politik. Themeluesi i teorisë dhe praktikës alibive politike për krimet ordinere dhe antipopullore, si për shumë vepra tjera të errëta, mbetet Sali Berisha. Ata që togjin Shkodrën, Elbasanin, Kavajën e Fierin në dhjetor 1990, ata që vun zjarin pjesërisht godinës Ministrisë Punëve të Brendshme në maj 1991, ata që sulmuan Akademinë Ushtarake në Tiranë, apo postën e policisë në Kamzë në vitin 1991, sa po nisit dhe pronte e ligjë mbi ta, u morën në mbrojtje dhe u shpallën persekutuar politik, nga babai kaosit dhe zjarvënësi Shqipërisë Berisha. Po, është e vërtet, Shqipëria ka pasur dhe ka, fatkeqësisht, një numër të mërësisht të madh individësh, të padenjë politik dhe madje edhe të inkriminuar në pushtetin dhe opozitën e sotshme, por Berisha jo vetëm simbolizon njeriu më të pafityr, më agresiv, më të rrezikshëm të këtyre 32 viteve, por ai vazhdon ende me këmbullje misionin e tij të dhunshëm të instalimit të përçarjes, urrejtjes dhe konfrontimit. Edhe tani, pak për para se të nalërë shëndenë, në nënfrymëzimin dhe drejtimin e tij u kryua modeli i kriminelit politik, i cili, duke mos përfillur asnjë normë morale të shoqërisë dhe asnjë ligj të shtetit, nuk ndalet për para akteve të shënjërzore kundër shoqërore, dhe pastaj vetë deklarohet politikan dhe e përdor mantelin politik si alibi për krimet ordinere, kërkon imunitet nga ligji dhe fiton mbrojtjen partijake me deklarata dhe protesta, gjoja në emër demokracisë dhe lirisë së fjalës. Kriminali politik thyen, shpif, mashtron, kërcënon, falsifikon dhe dhunon procese zgjedhore, sulmon institucionet, juve atyre zjarën, vjet pasurit shtetërore, në të vërtet të popullit, dhe madje vret edhe njerëz dhe pastaj thot, po më sulmoni për arsye politike. Kriminali sot shumë politik dhunon lirinë e tjerëve në maskën e qenë një qytetar i lirë, për veten e di, shkel mbi dinjitetin e tjerëve me pretekstin se po shpalos personalitetin dhe mendimin e vetë. Donë se i mungojnë të dy, manipulon dhe dhunon procestet dhe rezultate zgjedhore dhe dele thot se Libofsha ishte një buqet me lule për demokracinë. 10 taksat e qytetarve në përmjet tenderave, koncesioneve dhe të rre, roft lirie demokracia, sa jo në gjithfarin sindetesh dhe për plaset fizikisht me forcat e rendit, dhe pastaj thot se na kanë provokue, vret njerës të pafajshëm, ditën me djel, pa vendim gjyqësor, dhe pastaj dele i shpalë si krime makabre, vrasjet e bëra dikur nga shteti shqiptar, me vendime gjukate kundër njerëzve të armatosur, edhe vrasve të punojzve të shtetit. Përveç partive politike, kriminelve politik ju kanë ardhur në ndim deri tani edhe organet e korruptuara dhe të inkriminuara të prokurorisë edhe gjukatave. Një bandit politik u dhoqi në vitin 1998 vjekjen e komisariatit Tropojës, edhe me gjithë se ishte arrestuar për këtë akt, ju vu kandidatura për deputet nga PD-ja dhe u lirua nga akuzat, me pretekstin se ka fituar imunitet pasi u zgjodh si antar parlamenti. Cili vend demokratik ju jep imunitet terroristëve të tillë, si përpërmenduri, apo si drejtuesit kryesor të PD-s, që shulmon institucionet kryesore të shtetit me tanke, mitroloza dhe flakedhës? Në shtator 1998, Sali Berisha dhe kupola e partisë tij vetjake e quajtur PD, janë thjesht një celule frikshme dhe po t'i lejonin kushtet e brendshme dhe t'jashme, ata do t'i vinin flakë Shqipërisë dhe Shqiptarve.
sa herë të ndjeni rrezikun e humbjes së pushtetit apo të pamundësisë për marrjen e tij në rrugë demokratike. Filozofia, morali dhe retorika e tyre politike dominohet nga urrejtja dhe dhuna. Pa përmendur thirrjet dhe kërcënimet e panumurta të Berishës për dhunë, duhet të kujtojmë këtu pohimet e Topallit në 2005, se Kafaj Berisha që nuk ju dha plumbin socialistëve. Pas Sali Berishës, i cili ju bënte thirrje shqiptarë dhe në 2016 për rëmbimin e armëve për të mbrojtur, edhe Ilir Meta nuk ka përtuar të fushë në fjalorin dhe sjelljen e tij thirrjet për armë dhe dhunë, madje edhe kur ishte presidenti vendit dhe supozohej me kushtetutë ishte simboli unitetit kombëtar. Her pas here përsëriste edhe kërcënonte shqiptarët, duke ju kujtuar vargjet e një këngë dibrane, ku bëi fjalë për rëmbim e përdorim armësh. Mirë po, dërsa kënga dibrane fliste për përdorimin e armëve, dikur, kundër pushtuesve turk dhe slav, presidenti vendit aludonte për përdorimin e armëve të një pjesë të shqiptarëve kundër pjesës tjetër. Përse? Me qëllim dhe në shërbim pushtetit vetjak dhe familjar, të pushtetit pa fund në kohë dhe përfitime e privilegje. Një individ politik i padenj si Fatmir Mediu, me gjithë se implikuar ëndë në aferën korruptive që qojnë tragjedinë e Gërdecit, të cilën vetë Berisha ka quajtur një krim shtetëror, ku humbën jetën 27 njerëz dhe 300 tjerë u plagosën, ka arritur të shtojë përgjegjësisë penale nëpërmjet keq përdorimit të imunitetit parlamentar. Po kështu, një halabak politik si Saljani, me gjithë se u dhua me burgim nga gjykata e shkallës parë në Tiranë, u rizgjodh deputet dhe tani për turpin e njerëzve të paturp të gjykatave shqiptare, vazhdon të jetë i lirë dhe madje t'i jap popullit leksione mbi moral, ligjin, demokracinë e drejtësinë. Rasti më i fundit dhe mjaft të me thënë se është ai një zonje pa dinjitet me emrin Adriana Kalaja, një bredhëse postëshe privilegjesh politike dhe jo vetëm, e cila i ka ndërruar deri tani një 4 parti, derisa ka përfunduar te fronti i shpëtimit kombëtar të nëngratave. Kjo politikane sheshesh dhe gjahtare për sheshesh, ku bën mbrojtësia dhe glorifikuesia një akti kriminal që dënohet gjithkund dhe gjithmonë nga njerëzit me dinjitet e moral. Shteta si Kjani Muqa, plagosi me armë zjarri në Tiranë një punojës të inspektoriatit të mbrojtjes teritori, të quajturin Ilirian Gaveliu, sepse së bashku me tjerët kishin shkuar për t'i prishur banesën e ndërtuar paleje, edhe ku do të ndërdojë një vepër publike. Madje autori ishte shprehur se këta duhen vrarë të gjithë, sepse janë kriminelë. Pasi autori u dërguan në burg, juristja dhe avokatja Kalaja shkroi: nëse do të kishim vepruar të gjithë që nga 2013, ashtu si që veproi Kjani Muqa, banditët nuk do të ishim bërë miliarderë e më pas të blinin votën, shoqërinë civile, pluralizmin dhe demokracinë. Respekt dhe vlerësim për Kjani Muqa, të lumë të pushka, thot popull. Vini re, deri ku kanë mbritur punët tona si popull. Ishte analize autorit Viktor Malaj, me titull Mos i lëndoni kriminalet politik, publikuar në Gazetën Dita më 18 gusht 2022. Faleminderit.